Territori i Kosovës për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm. Me dje dhe vranësira kalimtarësh do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -3 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 4 gradë Celsius. Era do të shkojë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovic, 0-4 gradë Celsius. Podujev, -2-3 gradë. Skënderaj, -3-2 gradë. Pej, -3-2 gradë. Prishtinë, -2-2 gradë. Gjakov, -1-2 gradë. Malishev, -1-3 gradë. Gjilan, -3-2 gradë. Ferizaj, -1-2 gradë. Kaçanik, -1-0 gradë. Prizren, 1-3 gradë Celsius.